sa shumë komunitete rurale përpiqen të përballen me një rritje të çmimeve të apartamenteve, me sa duket është bërë aq keq në një qytet të Colorados, sa një pagë prej 167.000 dollarësh nuk mjafton për të zgjidhur problemin. Një raport i fundit nga NBC News detajon se si edhe personat me të ardhurat të larta në Steamboat Springs, në Colorado, nuk mund të përballojnë të jetojnë atje dhe pse kjo ndikon në qeverinë e qytetit, shkruajnë mediat e huaja. Kështu menaxheri i qytetit Gary Sweater ka thënë se qyteti nuk ka qenë në gjendje të punësojë një shef të urimeve njerëzore me dy kandidat që e refuzuan punën sepse nuk mund të gjenin strehim të përballueshëm, pavarësisht nga perspektiva për një pagë me 6 shifra. Steamboat Springs, i vendosur në veri perëndim të Colorados, rreth 3 orë larg Denverit, është ndër shumë qytete të vogla që po përballet me kostot e banesave në rritje, të nxitura nga rritja e punës në distancë që tërheq njerëz nga qytetet, si dhe nga rritja e çmimeve të qirave afatshkurtra. Dhe nuk janë vetëm punonjësit e bashkisë që ndikohen, edhe mjekët po i refuzojnë ofertat me spitalin lokal në pamundësi për të plotësuar disa pozicione. Madje një vend pushim skish po vendos gjithashtu punonjësit e tij në një hotel, raportoi NBC sepse disa punonjës nuk mund të përballojnë qirat në apartamente. Dikur shtëpit ishin për punonjësit dhe hotelet për mysafirët. Tani shtëpit janë për mysafirët dhe hotelet për strehimin e punonjësve, i tha gazetës Lauren Duke, drejtore e komunikimit në resortin e skive në Steamboat.